Jonida Maliqi flet për jetën e saj single. Ke frikë mos lëndohesh. Jonida Maliqi është një nga këngëtaret më të dashura për publikun shqiptar, e cila pas një shkëputje nga muzika është rikthyer së fundmi me një projekt të ri muzikor. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke thënë se po rikthehet dashurisë së parë, teksa fliste për këngën e saj të re, Need You, ajo ka ndarë edhe disa detaje për jetën e saj private. Artistja tha se ka nevojë të jap dhe të marrë dashuri, por heziton të krijojë një lidhje të re për shkak të frikës se mos gabon dhe lëndohet sërish. Thank you.